Muatët milionit të bëjë një urim sot për nxënësit dhe jetë pak specifik. Unë i uroj ata që përveç të mbrojtin dëshirën për të bërë më të ditur, më të zgjuar, më të shkathët, më të mirët e shokve, i uroj që të kryon një ndër dhe të bëhen ushtar të bindur të ndrës të tyre. Të flen duke menduar se si do të realizojnë ndrën dhe të zgjohen në mëngjes me qëllimet të qarta për të realizuar ndrat e tyre. I uroj lumturi në çdo ditë të jetës. Suksese!